Fronti Evropian kërkon përgjegjësi nga pushteti për, siç thonë, ndalimin e studentëve në kufi me qëllim që të vonoheshin për protestat në Shkup. Nga ky subjekt theksojnë se kërkojnë se dihet se kush ka dhënë urdhërin për këtë veprim, ndërsa porosia e tyre për studentët është se nuk jeni vetëm. Kush dha urdhër për ndalimin e studentëve dhe mbi çfarë baze ligjore u pengua protesta. Kërkojmë gjithashtu identifikim dhe përgjegjësi për çdo person dhe institucion që ka marrë pjesë në kufizimin e të drejtave kushtetuese të studentëve, për trajtimin ndaj studentëve nga Shqipëria që kishin ardhur në Shkup për të mbështetur protestën. Në vend që të garantohej lëvizje e lirë dhe pjesëmarrje demokratike, studentët u penguan dhe u vunë nën presion policor. Mesazhi ynë për studentët është i qartë, nuk jeni vetëm. Ka reaguar në Facebook edhe ambasadori i Shqipërisë në Maqedoni Denion Mejdani, kur studentët ndalohen dhe vonohen teksa udhtojnë për të shprehur paqësisht solidaritet për një të drejtë gjyqësore. Çështja pushton se qëni vetëm procedurale. Ajo prek vetë mirëkuptimin demokratik dhe frymën europiane që synojmë ta ndërtojmë si rajon. Studentët shqiptarë nga Tirana udhëtuan drejt RMV-s jo për përplasje, por për solidaritet qytetar dhe për të mbështetur një kërkesë elementare, të drejtën për të testuar dhe për të ushtruar profesionin në gjuhën amtare. Ndërsa nga Vlen thonë se opozita shqiptare që mos t'i manipuloj studentët për qëllime politike. Kjo temë nuk duhet të shndrohet në përplasje mes institucioneve dhe studentëve. Studentët janë fëmijët tanë. Prandaj ftojmë studentët të mos bien pre e manipulimeve politike dhe të kenë besim se këtë çështje tashmë e ka marrë në duar Vleni dhe se e njëjta po do të zgjidhet shumë shpejt. Nga policia për televizionin 21 thonë se nuk ishin ata që bën ndalesën, kurse dogana thotë se nuk ka urdhëruar skanim të autobuseve. Studentët nga Shqipëria nuk arritën në protestë pasi që u shoqëruan në drejtim të veriut. Policia kufitare ka lejuar hyrje në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe Ministria e Brendshme nuk ka ndërmarrë asnjë masë për të ridrejtuar ose kufizuar lëvizjen e njerëzve ose autobuseve pas hyrjes së tyre në vend. Për informacione shtesë në lidhje me lëvizjen dhe organizimin e transportit pas hyrjes në vend, duhet ta kontaktoni institucione tjera kompetente. Për vonesën e më shumë se një ore të protestës së djeshme në Shkup në pritje të studentëve nga Tirana dhe Prishtina, fillimisht u raportua për rënje të sistemit kufitar dhe pas vonesave të shumta. Radhë të gjata pati edhe në përpikat pakesore, por edhe në përhyrjet kryesore të kryeqytetit.